15 krerështetës të zonës e euros po diskutojnë në Paris për masat e përbashkëta që do të marrin për të parandaluar krizën financiare. Plani shpëtimit i koordinuar mes liderve botëror mund të jetë i njëjtë me atë të implementuar nga Britania e Madhe. Në samitin e jashtëzakonshëm të Parisit është ftuar edhe kryeministri britanik Gordon Brown, i cili do të raportojë hollësirat e planit prej 50 miliardë sterlinash për shtetëzimin e bankave kryesore dhe dhënien e një huaje prej 250 miliardë sterlinash për sektorin financiar në rrezik. Në bazë të këtij plani, presidenti francez Nicolas Sarkozy parashikoi se nga ky samit do dalë një plan ambicioz dhe i koordinuar për shpëtimin e ekonomive të eurozonës. Kancelaria Angela Merkel u shpreh para takimit se është e nevojshme që ky plan masash konkrete të bëhet publik para çeljes së bursave ditën e hënë, që kur kriza shpërtheu në kontinentin plak, është ndjekur parimi se cili për vete për të nxjerrë sistemin financiar nga kriza. Të gjitha këto vende miratuan veç mbi plane shpëtimi, por në këtë pikë, kur efekti domino është më kërcënuar se kur, thot agjencia lajmeve Reuters, Europa duhet të bashkohet në një qëndrim.